Ministrisë të jashtme dhe zoti Peleshi në kryet Ministrisë së Mbrojtjes. Ju keni qenë ministre e integrimit dhe unë gjykoj që si ministre e integrimit, ashtu dhe jashtme, a janë vërtet shëmbulltyra, si në fakt e cilësoj dhe Olta Gjashka sot ministrin që do drejtoj, e Shqipërisë në për botë. Së pari, i gjykoni të arsyeshme këto ndryshime që ndodhen në qeveri? Dhe së dyti, si e shikoni Olta Gjashkën tashmë në kryet të ministrisë të jashtme, duke qënë se ministri në detyrë që ka qënë për para saj, ka qënë ndërmë të kritikuarit nga opozita shqiptare? Personalisht për dhe për qytetarët, unë nuk do të thëja që bën ndo një lojnë ndryshimi, të gjitha ndryshime që tashmë janë servirë qeverisë Rama, sepse ne po shkojmë drejt zgjedhjeve, pra është fundi i mandatit, nuk kërse kam betur më për të marë vendime të rëndësishme, apo të qëfar mund të ndodhë në kash pak muaj me ndryshimet që ka bërë zotë Rama në këto momente. Besoj që e ka qenë i detyruar të bëjë ndryshimet tila, për shkak të zgjedhjeve, për shkak të faktit që në kryet të Ministrisë Punëve të Jashtme ka qenë dikush nuk ka qenë as pak politik, një figure pa dukshme. E zhdukur nga arena mediatike, politike, por edhe e përfajsimit ndërkombëtar që në fakt e meriton të Shqipëria ta kishte në gjithë këto vite dhe nuk e ka pasur. Ndaj dhe është i detyruar të zëvëndsoj figurat e ti brënda partis, por dhe për të knaqur atë pjesë Parti Socialiste e cila e ka kritikuar zotin Rama prej kohësh tashmë për lëvizjet e fundit që ai pati bërë në qeverinë e tij dhe besoj që ka qenë një lëvizje e detyruar që ai mendon që mund t'i shërbej për zgjedhjet, por edhe për të ulur disi gjakrat brenda Partisë Socialiste. Që do thotë që nuk besoni që cakaj të ketë dhënë dorëheqjen, por të jetë shkarkuar nga kryeministri? Unë nuk mendoj se askush nga ministrat e zotit Rama mund t'i japin dorëheqjen. Është gjithçka e kërkuar nga zoti Rama vet. Shefja e diplomacisë shqiptare tani është një grua. Është një plus për Shqipërinë në këtë situatë që jemi nëpër botë, e kam fjalën? E vlerësoj gjithmonë faktin që është një grua, ne kemi nevojë për një imazh të mirë në krye të Ministrisë së Punëve të Jashtme, se si mund të jetë zonja Gjashka, kjo është për tu parë, sepse nuk ka qenë ndonjëherë në krye të diplomacisë shqiptare, por për mua, si që thash, jemi drejt fundit, Shqipëria po shkon drejt zgjedhjeve dhe nuk kam më kohë për të marrë vendime të rëndësishme, apo për të bërë aktivitete që në fakt do t'i jep një Shqipëris një ftyrë ndryshe nga ajo që ka paraqitur deri në këto momente. E tha drejt, jemi 4 muaj gati, apo jo, për para zgjedhjeve, kështu që më lindë natyrshëm pyetja, LSI ku ndodhet me përgatitjet për këto zgjedhje? Në ç'pik? LSI nuk e ndal asnjëherë fushatën e saj. Si kur ka qënë në qeveri, edhe sot në opozit, është njësoj, sepse për ne qytetarët janë gjithmonë të parët. Kjo është mënyre se si veprojmë ne, për ne ata janë më të rëndësishmit, ndaj dhe qëndrimi pranë tyre, bisedat me ta, kokë më kokë. Na, ndoshta, kjo pjesa e pandemis tashmë edhe e ka theksuar pak të faktin e takimeve personale, balë për balë, që e kanë bërë pak edhe më të ngrohtë fushatën, por kanë krijuar dhe një lloj lidhje të jashtëzakonshme mes elektoratit dhe individëve që nesër do të jenë dhe kandidatët e tyre për zgjedhjet. Ndaj dhe ne jemi gjithë kohës në teren, struktura tona janë tashmë të zgjedhura dhe janë në detyrat e tyre me gjithë se cili të ndarë në përgjegjësitë e tyre, ne jemi gati për zgjedhjet edhe sikur të ishim nesër. Listat kandidatët në ç'pik jeni me përgjegjësinë? Pa tjetër që ato do të bëhen të ditura së shpejti në momentin që edhe struktura Televizie Socialiste për Integrim të kenë dhënë miratimin përfundimtar të tyre dhe besoj që kjo do të bëhet e ditur për të gjithë shumë shpejt. Ndërkohë, kemi hyrë në muajin janar, kryeministri Rama ka deklaruar se shumë shpejt do të nisë vaksinimi i bluzave të bardha, fillimisht e mandej me radhë i target grupeve të përcaktuara sipas një kalendari, 500.000 dozat e siguruara të vaksinës anti-Covid do të fillojnë të jenë të përdore në popullat,
si pas kalendarit që përmënda jeni, besim plot se kjo do të ndodhë brënda këtia fati kohor që ka bërë me dje kryeministri? Kam parë një lloj konfuzionit jashtë zakonshëm gjatë gjithsej kohë, si për shifrat e dozave të dhëna deri tani nga qeveria, si për faktin që kemi një kryeministër si askund tjetër që thot unë po shkoj në Amerikë që të marr vaksinën dhe do të kthehem duar plot për ju për vaksinën dhe më pas nuk dinte të thoshte as datat për kace dhe çfarë kishte ndodhur në fakt me kontratat për kace për të ardhur dhe për të vaksinuar. Të gjitha ato shtresa që janë edhe më në nevojë, pra e kanë më emergjente pjesën e vaksinimit për të parandaluar më tepër hapjen e këtij virusi që tashmë është përhapur për mendimin tim në përmasa të jashtëzakonshme në Shqipëri dhe sidomos në Tiranë. Unë uroj që të vinë sa më shpejt, unë uroj që të vinë në një numër shumë herë më të madh, sepse nuk e di nëse 500.000 doza do të ishin mjaftueshëm për të krijuar një lloj imuniteti si fillim, por ne nuk dimë asnjë lloj etape se si do të vazhdojmë më pas, cilat janë pra kur mendohet që do të vinë dozat e dyta, si do të ndodhë vaksinimi për te bluzave të bardha, kush do t'jetë në radhë të dytë, pra ka një lloj strategjie. Nuk kemi asnjë lloj transparence, besoj unë deri në këto momente. Ndaj dhe i takon qeverisë të jetë shumë herë më transparente, por dhe të veprojë më me shpejtësi, sepse besoj që jemi vonë. Jemi shumë vonë, Shqipëria është një vend i vogël dhe një pjesë shumë e madhe tashmë janë prekur nga virusi dhe jo vetëm janë prekur, por ka pasur dhe humbje jete në një numër jashtëzakonisht shumë të madh dhe janë shumë familje shqiptare që nuk e kanë festuar vitin e ri njësoj. Në këtë vend dhe jeta e tyre nuk do të jetë njësoj në fakt, edhe më tej. Ju e keni kaluar vetë Covidin, mbaj mend që e keni deklaruar në studio në një bisedë që kemi patur bashkë. Personalisht ju, zonja Gjosha, kur të mbërin vaksina do ta bëni këtë vaksinë edhe pse e keni kaluar Covidin? Apo keni dyshime tuaja? Kur të jetë rradha ime, patjetër që do ta bëj. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio. Punë të mbar në vim. Faleminderit. Shkojmë në publicitet.